jenë mirë që ti po kontribon për çështjen çame. Sepse neve na nevojitet ndihma, pra mbështetja nga populli. Ashtu është, e di ta them të drejtën, e di si më duket vetja, me tamam si domethënë që ta them unë. Të duket si karroca Ismail Qemalit, apo? Jo, da, më duket vetja si ku po los ndonjë film ilegal apo. Ke të drejtë, se jeta është film. Varet se si e luan. Për shembull, ti ke rastin që të futesh në historinë e çamërisë. Dhe këtë ta thot shefi shtabit përgjithshëm të ushtrisë çlirimtare të çamërisë. Do me them vëlla, sa herë të kujtohet çamëria, do kujtohem edhe unë, a? Patjetër, ti do kujtohesh më shumë se Çelo Mezani. Ua. E do këndohet kënga pastaj. Mote pusi Sulejmanit, pusin e Çelo Mezanit. Aha. Po të eki Çelo Mezanit dhe Maringlani. Mote pusi Sulejmanit, pusin e Maringlanit. Aha. Ja. Amale. Ere vla, unë e me shef në shtabit e për gjithë shumë tuti me ben varvar. O, Maringlen. Sigur kishe diçka për të më dhana, po? Ua, qysh me doli në mendja mua fare, shef? Me doli fare në mendja, di pse? Se kur të pash këshu me uniform, dhe ma beri zemra, qenë ka luft me vërteja, vla, thash. Qy qenë ka shefe, me vërteja. Ah, ja ku i kam. Ja ku i kam, këto i ketë të tëra këtu. Me falë, do t'a jebe qenë fillim, po. Ska problem. Qa kjo më rëngle? Kërda? Qa është kjo? Ku është e përda? Ku janë lek më rëngle? Ku janë parët? Kontributet ku janë, po them. Qa kontributet? Dhe këshu më dhanë ato, më thanë njerë. Ja listat e kontribuesve. Edhe pasta kur të fitojmë në besim, dhe të fitojmë të jedhim edhe para. E si mendojnë të fitojnë besimin ata? Ti po tallesh me mu? Jo të kërë, për kokë të ande. Me qka bëhet lufta? Lufta bëhet me njerëz. Njerëzit duen armë, armë blenë me pare. A shu është vla, po qa të themun është? Qemrit janë racezjuar vla, nuk e jedhim pare në kotë me kotë, e kuptoha? Ta thënë, do ata shovim njerë këshu, të dali njerë për gazetë që është berë ushtria qame, pas taj të jedhim para në neve. Po delëm neve në gazetë atëherë me rveshë gjithë botë. Po ato ata duan e fakt, ata duan të marri vesh gjithë botë atë që është jenë qame, ata s'duan të bëjnë luft, ata duan të marrin prionat, këshu me thane. Se si o morën greket? Grekët i hynë natën, me mes të natës i vranë me nënë, me luft, i përzun i vranë i ku shpëtoj shpëtoj e dha. Po edhe ne do të futemi me luft, edhe ne do të futemi natën, do të hyjë ushtria jonë shlirimtare dhe me luft, dhe kështu mbaroj kjo punë. E, po do hymë, po qysh do hymë e dha, se mirë hynë, po kur të dalë e qysh dhe. Me ushtri ta thash, me ushtrin tonë. E, po me ushtri, po ate e duan ata dha, ushtrin, ata duan të shikojnë ushtrin, do me dhenë kjo është një gjë që po organizohet të në ata. Po ata duan të shikojnë ushtrin? Po. Po ti se shese ku po ushtrojmë ne? Se shese ku po stërvitemi? Shef? Po për shofë e dha, po vetë malë ka këtu. Po, malë ka. Atje në malë, atje janë, është shtabja, atje janë pikat ku ne ushtrojmë, po ti a se shefate? Ka të shofë, nuk shofë gjë, vetëm rrugë ka këtu dhe malë. Pra ndaj them, të marë, të shkoj, ti bëj një foto me papat, ushtrisë aty ku jeni juve, tja qoj dhe ti them, urdo vla, ja ku janë këto. Nuk banë. Pse? Nuk banë ti fotografosh. Pse, vla? Po ti se shese ku është ushtria? Tu futesh dhe, a, e shefti? Dha, unë shofë këtu, e kuptohet që ka gjera, po ushtarës po shofë këtu. Nëshin që problemi ka të me qështi mua atjetë, bëjën një foto atyre. Nuk banë t'i fotografës, po shikos, dhe e bëjmë shto. Dhe t'i fusim disa, meri disa foto në internet të ushtarëve dhe qoja. Jo, dha, qyshe, dha, thua ti, të gënjejun e dha? Po do t'gënjejmë, po do t'gënjejmë për mirë. Pra ne po mashtrojmë për mirë, për qështi në qame do t'gënjesh. Qysh për qështje në qame do gënjeje, dhe? Po, pra, për të fitu këtë qështje, për të fitu luftën. Po, për të fitua luftën, e dhe, luftën, po, lufta do, ti thua parane, shi, kush do e bej luftën, lufta do para, shiko, Marin. Ushtarët, dhe, ku janë ushtarët, tu? Shiko, Marin Glenn, nuk kam ushtar, po ushtarë do t'i blejmë. Qa the, dhe? Ushtarë do t'i blejmë. S'ke ushtar ti, dha? Pa nuk kam ushtar, lufta nuk bëhet. Po qysh jega shefi shtabit për gjithshëm të uqeqes me pa ushtare, dha? Qysh bëhet? Ta thash se ne do të lufta tani bëhet ndryshe. Unë jam shefi shtabit për gjithshëm, po ushtar do t'i blejmë, do t'i blejmë nga jashtë. Për këte na duen lekt, për këte na duen pare.
pse do t'i blesh nga jashtë, vla? Pse, usosën quna të qamrisi dhe blesh t'i ushtar nga jashtë, vla? Po të ishin me mendje për t'luftu qamët moti dhe t'i kishin marrë pronat e tyre. Shiko, ne do t'i blejmë ushtar nga jashtë, do t'i sjellim tu dhe ata do t'luftojnë dhe ata do t'bim për neve, pra. Kjo është sinqeri. E ke parasysh? Kjo është punë! Nuk e kam parasysh. Si nuk e ke parasysh? Apo shkojnë gjithë njerëzit në Siri për të luftuar, ata shkojnë për punë. Ata punojnë. Ua. Po pra, edhe ne do i blejmë ushtar nga jashtë, do ushtar të stërvitur, për këte na duhen lek, pra. Do me thënë, që bëhet lufta sot, ba? Është bëhet lufta pune? Punë është bëhet, pra. Do me thënë ti, kur s'ke punë, i ka një luft. Po luftën për botën. Po pra. Po që pa pastaj, ku është patriotizmi këtu që me thua ti mua patrioti madhë, unë dhe me dhe në të kujtojmë? Po shiko, 300.000 qem. Pa. Si kur t'japin nga 1 euro, bëjnë 300.000 euro. Pa. Pastaj me 300.000 euro, ne blejmë ushtarë nga jashtë. Që është do blesh ushtarë me 300.000 euro, ti zbjen do t'një shpi këtu Tiranë, t'ke Tirana Reala, do blesh ti ushtri me... Po më rinke. Ne do blejmë ushtarë nga vendet atjet varfra. Ata do i sjellin këtu, do i ushtrojmë. Është ajo zonja, është ajo zonja që ka... Alo, po zoj, me falë për qenin, nuk e ashtu do të sot, sepse jam në datë. Jo, kam një punë time personale, prandaj, falim derit. Do vita marë qenin sa të mbaroj me një punë që kam punë sekrete, do me thënë, nuk duhet të ta themë. Të puthë, falim derit, të fala qenit. Ishte zënja që qën qenin. Ja kjo për shemull, që mban një qen, hargjon parat e botës, e kupton? Parat e dy njës hargjon për qenin, ti themu në shi, do jepsh ndoj lek për qamrime, nuk ta jep. Si më nuk jep qam për qamrin? Po nuk e jep edhe, se qame ajo. Shiko, po nuk kal, nuk ka kur far lidhi kjo pëse nuk është qame. Lufta ta thash tani, kontributi dhe patriotizmi është që t'japësh lek, e than lekun, tap, 300.000 qam, ta thash, nga 1 euro, bëjnë 300.000 euro. Ne shkojmë në vendet atje, si ta thash, në vendet e varfra, i marim ushtart, i përgatisim këtu, dhe ata luftojnë për neve, pra. Ata punojnë faktikisht për neve. Qa me thua, vla, e shefti, e po se do bej lufta në ditë të sot me si Champions Liga, do me thëmë, bli lojtare, e shi të ndeje, e shi të qene, bli klysh, e vla, vedhëm këtu e ka... Vla, u t'i jap një dhimi lekësh, të ben punë, blien do të ushtar me dhimi lekë. Vla, të ben punë dhimi lekë, sa ushtar blien me dhimi lekë? Bravo të qoftë, pika, bëhet pus, pra. Ashtu, dhe. Ti 10.000, 10.000, 10.000 dhe bëjmë parat për ushtrinë. Pra ti do të shkosh me atë listën që ta thash, pa? Do të shpi për shpi, list për list dhe do u marrë nga 10.000 lekë. Si kontribut për ushtrinë çlirimtare të qamërisë, për çlirimin e qamërisë. Pa, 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 pa,